Rruga që lidh Vukatanën me Jubanin prej kohësh është në një gjendje tetë rënduar, ndërkohë bashkia e Shkodrës e ka projektuar këtë rrugë në investimet e saj, mirëpo ende nuk është bërë asgjë. Nga ana tjetër banorët thonë se rikonstruksioni i kësaj rruge është mjaft i domosdoshëm, pasi jo vetëm që do ju vinë në ndihmë këtyre banorëve, por do shkurtojë edhe koha udhëtimit nga Shkodra drejt zonës së mjetës. Janë rreth 3 km rrugë, për të cilat edhe pse është premtuar për asfaltimin e saj, ende nuk është kryer asgjë. Banorët e zonës shprehen se rikonstruksioni i saj do të ishte gjëja më e mirë për të gjithë fshatrat që lidh ky segment. Gjithashtu do të shkurtoj koha e udhëtimit nga Shkodra deri në mjede më tej. Jo, kjo është skandal. Çfarë kemi bërë? Presim, la shejton jetë duprit. Kjo lidh me Juban, me Vovdes, me Ganjull, me Spathar, me Stajka, me Boshet, me tërën e lidhë gjerëm, lidhë përdojshme. Shisa që të përdojshme. E shi vend me rratë të medalë ma përshkuar të cilë në ena. Këtë është ka gurizi, e këri punë. Këtë lidhë me Jubanin dhe delë që i më tina. Kanë bërë disha, bële më të për të pisha, kanë bërë disha. Që i kanë mu shpate me zhavarë sa me mërshu, e më luat, keqit. Si shihet dhe nga pamjet, të kalosh në këtë rrugë është tepër e vështirë, pasi në dimër të duhet të përballesh me gropat me ujë, ndërsa në stinën e verës me pluhurin. Ndërkohë amortizimi i kësaj rruge ndikon dhe në dëmtimin e automjeteve. Në projektin e bashkisë Shkodër ka qenë i përfshirë dhe ky aks, por për shkak të mungesës së fondeve, asfaltimi i saj është pezulluar. Mungesa infrastrukturës rrugore është një problematikë e theksuar në zonat rurale, megjithatë akset të cilat janë kryesore, njëkohësisht të çarkullueshme, duhet të njohin ndërhyrje.